الدرداء رضي الله عنه ثند: أخوف ما خاف أن يقال لي يوم القيامة أعلمت أم جهلت. أبو الدرداء ثند فريقاً متى ماذا يقام سيبم ثوت ديت نجيكيمت أكي ديت أبو سكي ديت أنسي برجيجم سي أكم ديت. Atërë thëtë gjdo ajet në Korani Kerim që është urdhëror. Vjen para meje dhe thëtë: pse apo a ke vepru me atë të cilën Allahu të ka urnu? A ke vepru me mu? Dhe gjdo ajet që Allahu ka ndalu, do të më pyese qka ke vepru ti me mu. Pra në ditën e gjikimit e bo dardon qka e frikte ma shumë. E frikte se po del në ditën e gjikimit dhe pyetët në ditën e gjikimit: a e ke dit këto ajete apo si ki dit? A e ke dit Kurani Kerimin apo si ki dit? Nëse i thua që e kam dit, tha gjitha ajetët urdhëror që kanë arpe jo nësë Allah ngritën dhe thonë qëfar ke vepru me mu. Dhe gjithë ndalesat, ajetët e ndaleseve ngritën dhe thonë si e sjell me mu. Për këtë arsye, atër e thonë të: fa'udhu billahi min ilmin la yanfa'. O Zoti madh, kërkoj mbrojtjen e Zotit tim që të më mbron nga dobija jo e dobishme. O min nefsin la tashba', o Zot, ndaruaj dhe nga shpirti që nuk ngopet. O min du'a'in la yusma', dhe ndaruaj o Zoti madh nga lutja e cila nuk dëgjohet. Muhammed ibn al-Hanefi e thonte: kullu ma la yubtagha bihi wajha Allah yadhmahil. Çdo sen që nuk veprohet për fytyrën e Allahut, për të arrit kënaqësinë e Allahut azza wa jall, ajo është duka të rëtet dhe nuk ka vlerë. Muhammed ibn al-Hanefi gjithashtu thonte: la yakun hammu ahadikum fi kathrati al-amal. Mos të dërtohet njëni, apo mos të preokupohet njëni vetëm, të punoj shumë. Walakin liekun hemmuhu fi ihkamihi wa tahsini. Po let jetë gjithashtu preokupimi ti, apo maj madhë, në përsos shmërin, në përsos shmërin dhe në përmisimin e veprës e ti. Fejnë l'abë, qad yusalli wa huwa yahsi Allah fi salat. Gazë ka mundsi një rob ban namaz ama Allahu ti ban gjuna namazin e tij. Dhe ka mundsi një njeri wa qad yasuma wa huwa yahsi Allah fi siyam. Do të thashë agjërues tanëtejt. Mirë po i ban Allahut azza wa jall gjuna duke qenë në xhrim. Për ata mos jetë thot preokupimi njerit vetëm un ti fali taravit. Un ta baj kët, un ta baj at. Mirë po letë qëtë preokupimi ma i madhë në përsos shmërin e veprës dhe në përmisimin e veprës. Pra nuk ashtë e mjaftushme që ne të preokupomi vetëm se apo falmu. Mirë po duen të preokupomu si po falmu. Ma shumë se sa që preokupomu apo falmu. Dhe gjithashtu dhe ajë që zdo vepër që e banë, letë preokupohet si pe banë. Kjo është ajo është e rëndësishme.